Dhe do të ndalemi pikërisht në këto minuta të fundit të programit Mirëmëngjes Shqipëri tek situata sa i përket se edhe koalicioneve apo aleancave të ndryshme që i paraprin kështu edhe zgjedhjeve tashmë të dekretuara të 14 majit të zgjedhjet vendore. Sigurisht ditën e djeshme kemi pasqyruar dhe duke u konfirmuar kështu aleanca mes Zotit Berisha dhe Zotit Meta, po çfarë ndodh me aleatët e tjerë? Kush ja shkel syrin kujt? Ne do të kemi mundësi të diskutojmë në studio pikërisht me zotin Shpëtim Idrizi, kreu i PDIU-s. Mirëmëngjes, mirëseerdhët. Mirëmëngjes zoti Idrizi, kënaqësi edhe për ne. Nëse referohemi pikërisht edhe batutës së fundit të Matildës, kemi pasur të nënshkruar dje më në fund një marrëveshje mes dy partive, po për sa i përket pikërisht aleatëve të tjerë, a kanë marrë ftesa nga zoti Berisha? Në fakt nuk doja që ta komentoja shumë atë të djeshmën, sepse i përket dy partive politike, sigurisht që çdo njëri nga ne e bën një analizë. Ajo që unë do të thoja që do të ishte e mira publike që në radhë parë të bashkoheshin, le të themi, dy pjesët e Partisë Demokratike, ajo do të ishte me interes dhe sigurisht me gjitha aleatët e tjerë që ata e shohin të domosdoshme. Në këtë kuptim, edhe nga mënyra se si është programuar Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, ka disa kohë që ka bërë qartë qendrimin e saj që do dali e vetme në këtë zgjedhje. Sepse këto janë zgjedhje lokale, pra partit garojnë për votën politike për këshilltar, dhe sigurisht që ka dhe i vot tjetër për administratorin e qytetit, e cila është nuk është, themi, një vot politike. Në këtë kuptim, PDIU-ja do të garojë vetme, nuk ka vend dhe hapësirë, sepse ju e dini që koalicionet praktikisht janë hequr, pra me ndryshimet kushtetuese, dhe i bje që të gjithë partit politike tani të futen në një shport të madhe dhe për këshilltar. Dhe si edhe kjo marrëveshje e djeshme e bën e vështirëson akoma më shumë që ke ky thesi që kanë krijuar të ketë mundësi që, po ky nuk është rasti PDIU-s, unë prandaj e thash, është rasti që ne të garojmë vetëm në të 61 bashkisë për votën politike, por me që majoranca është super ngarkuar me pushtet, padyshim që është shumë e rëndësishme që opozita tashmë të ketë mundësi që të afrojë, le të themi, alternativat mire. Gjithmonë e kam parë votën për zgjedhjet e pushtetit lokal, një votë ndryshën nga vota politike. Vota politike ishte ajo e 2021-shit, zgjedhjet që u bën para një viti. Dhe besoj që është rasti dhe udha të kuptohet që përveç porosit politike, pra për këshilltarë që ne të kërkojmë për veten tonë, duhet fokusohen në një model totalisht tjetër me atë që ka të bëjë me administratorin e qytetit. Pra, një njëri politik nuk do të shihja në këtë radhë, por besoj që është radha parë që mund forcat politike duhet japin, le të themi, qytetarëve një ofertë se kush është administratori më i mirë i pallatit, i lagjes, i qytetit, ai që adreson dhe punon për ditë për ato që quhen hallet vogla, po praktikisht ato janë që kanë bënë me cilësinë e jetës, pra me problemet e urbanistikës, me problemet e rrugëve, me problemet e trafikut, me problemet e ujit, se pjesën tjetër na e lënë ne politikës që e kemi kënaqur për 30 vjet. Po, e qartë, zoti Idrizi, ju theksuat disa herë që do të garoni e vetëm në zgjedhjet e 14 majit. Megjithatë, gjithnjë mbetet e nënkuptuar, qoftë nga majoranca nëpërmjet sekretarit përgjithshëm të saj, zoti Gjiknuri, po qoftë edhe nga opozita dhe aleatët e saj, që ka vend për marrëveshje. Dhe kur flasim për marrëveshje, jo domosdoshmërisht mund të jetë një marrëveshje e koalicionit parafilestar, po themi. Por mund tjetë në kushtet PDIU-ja që si rjedhoje nevojave të qytetarve të kryoj marveshe pas procesit zgjedhor? Pas procesit zgjedhor varet nga pesha specifike dhe rezultati zgjedhor dhe si të konfigurën forësët politike. Tani ne jemi në, pra kemi hyrë praktikisht në fushat elektorale dhe unë nuk shoh që PDIU-ja akoma më shumë mund tjetë nga to parti që duhet i lutet tani këtyre dy partive që bënd dje koalicion, që me sa duket ka një koalicion edhe për administratorin e qytetit, por edhe për këshillin bashkiak. Pra, shumë ngusht tashmë hapsira që ne ti lutem i ndikuj që kemi dhe ne na i emër në listën për këshilltarë e tjere tjere, akoma shumë që nduhet në basën peshën tonë. Si që, po mundohem të ndaj prapë në kuptimin e koalicione që nuk ekzistojnë, është forcimi tepërt, akoma më shumë, unë e thashë dhe në fillim, do dëshiroja shumë që për shkak të mirës publike, sepse opozita shëndetshme i bën mirë demokracisë, që po prisja në radhë parë që të ketë një bashkim
brenda Partisë Demokratike, pastaj se çka kanë edhe një gjyq me datë 3 dhe pastaj mund flisnim për le të themi megjithatë për... kanë iniciuar një thyerje të akullit, po themi, nëpërmjet kërkesës së të dyja palëve për bashkim edhe bashkëpunim. Unë shpresoj shumë që kjo të ndodhë, madje shty, sepse unë shoh Partinë Demokratike apo opozitën si e mirë publike që do të jetë përballë një majorance super të ngarkuar. Por ajo që në këndvështrimin tim është munguar është opozita ka qenë shumë zonje për denoncuar, vazhdimisht, por këtij koalicioni mungojnë edhe dy pjesë, pa një ekip i mirë dhe një program, le të themi. Shpresoj që kësaj radhe të gjejnë një njerëz i cili të përbashkojë jo thjesht pjesët e Partisë Demokratike dhe opozitën, por edhe përtej tyre tek qytetarët. Sigurisht që kam qenë gjithmonë i mendimit që ne nuk duhet nisemi për të mundë dhe Ramën, në qëse të bëhet fjallë për mundë dhe për boks, e kam thënë dhe diku tjetër, a që këmë gjendë marim Mike Tysonin, por të japin alternative më të mirë për qytetarët. Dhe në këndvështrimin tim për shkak të votës ndryshe në pushtetin lokal, do preferoja një identikit të një personi, si shtash, që merët për ditë me hallet e qytetarëve. Një arkitekt, një urbanist, një njëri që bën ato gjërat e vogla, sepse po e them prap në thonjza që politikën e madhe na e lënë neve. Pra, kjo duhet të jetë fokus dhe shqetësime. Zoti Idrizi, ne po përpiqemi të kuptojmë sepse PDIU po shkon vetëm në zgjedhje në këto zgjedhje. Pavarësisht se koalicionet ju e thatë nuk ekzistojnë më, ama para pak ditësh ju keni pasur një deklaratë që mbeteni i hapur për aleanca zgjedhore. Pra, ju do të shkoni vetëm se nuk keni marrë një ftesë apo sepse nëse do të merrni ftesën do t'i bashkojnë. Ne nuk e kam marrë një ftesë për hir të vërtetë deri më sot, por edhe sikur ta merrnim një ftesë të tillë, ne kemi qenë të vendosur që të garojmë të vetme në këto zgjedhje, sepse e thash dhe herë tjetër. Për sa i përket votës politike, pra votën për këshilltar, për shkak se koalicionet janë heq, duhet që të gjithë forcat politike, imagjinoni, është bërë një marrëveshje dje. Dhe mesa e detektova unë, është një marrëveshje ku LSI-ja do të përqendrohet më shumë në votën për këshillin bashkiak, duke i lënë hapësira për kandidatët. Tani imagjino që edhe ja 20 parti tjera që do shkojnë të luten këtyre dyve që t'i vënë në vend listë dhe lista është mbyllur. Nuk është një listë e hapur, pra ka edhe disa teknikalitete që ne duhet të kemi parasysh. Po e përsëris prap, është një listë e mbyllur. Është një listë e mbyllur, as herë se nuk ekziston më, ku dy forca të mëdha politike kanë bërë një marrëveshje. Tani nuk është rasti PDIU-s që unë të shkoj dikujt i lutem, shikoj, ma gjej vend listë ta fusun një të PDIU-s sepse është rasti edhe herë tjetër, por edhe për shkak të peshës specifike se mos në pesë qarqe ne të masim më peshën tonë. Fort. Por kjo nuk nënkupton që mund të ketë një shkelje syri nga ana e majorancës në PS-ja? Kur ne themi që do të garojmë të vetëm, nuk është se do garojmë të vetëm dhe jemi të hapur tani për krahun tjetër. E qartë, por ju përmendët pak më sipër, zoti Idrizi, që sigurisht që ka një diferencë mes këtyre zgjedhjeve dhe zgjedhjeve parlamentare, por gjithnjë mendojmë që duhet shkojnë edhe të lidhen ngushtësisht me njëra tjetrën, qoftë edhe për ideologji politika apo filozofi të secilit ka. Dhe këtu i referohem pikërisht një nga kauzave më të mëdha që ka PDIU-ja për çështjen çame, dhe duke pas parasysh në fakt edhe konfliktin në thonjza mes qeverisë aktuale, zotit Rama, por e nevoja që do duhet të ketë pra adresimi gjitha problemeve e tek njoja e çështjes çame, tek heqja e luftës e ligjit të luftës me Greqinë e tjerë e tjerë, sigurisht që shkon për shtatë dhe për qytetarë të krahinave që përkasin kësa. Si rjedhoj, do të ngrihet fort zëri juaj edhe në këtë pikë, edhe pse janë zgjedhje vendore? Pa dyshim që një ndër fokus dhe vëmendjet kryesore të PDIU-s është pikërisht edhe problemi dhe adresimi dhe zgjidhja e çështës shqiptare çamëris. Në fakt, do më lejoni që, jo t'ju korrigjoj, po kam përshtypjen që ka për shkak të shumë arsyeve, e shoh shumë herë, për shumë kur flasim për ligjin e luftës, gati detektohet sikur ligjin e luftës Greqia ka vënë me ne. Jo, dakord. Ligjin e luftës do të shqetësohemi të gjithë. Nuk e kam për të bërë me ju as debat as replikë. Por është një perceptim që unë e ndesh kudo. Madje kam qenë një herë me një politikan të lartë dhe tha shkova në Greqi, erdhi gjithë qef këmu, e tha shkova në Greqi, tha e ngreta çështën e ligjit të luftës, më tha. Aha, po tha, ti tha duhet të më përshëndesë, po pse i thash, ligjin e luftës Greqia e ka me mua, i thash, apo e ka me gjithë Shqipërinë. Pra, heqja dhe adresime dhe ngritja e zërit
për këtë çështje, është çështja që na përket gjithë akoma më shumë që si mund të flasim në 2022-shin që ka akoma prej 70 ditësh një ligj lufte greqian bën një ligj lufte me Shqipërinë dhe nga krau tjetër ne jemi dy vendet NATO apo që duhet akselerojmë që të kemi marrëdhënie të fuqishme nga kjo anë. Sigurisht potencimi i kësaj gjëje besoj që është një gjë që na përket gjithë dhe duhet na shqetësojë të gjithë. Absolutisht që unë ndjehem mirë që ta ngrejzërin më shumë se sa të tjerët, sepse edhe për shkak profilit dikush duhet ngrejë ca kauza të tjera. Dhe për çështën e shqiptarëve të Çamërisë, e cila është e lidhur edhe me heqjen e ligjit luftës, padyshim që dhe për çështën e pushtetit lokal padyshim që ka vend për të bërë, për të mbajtur kujtesën memorien, ne prandaj kemi hyrë dhe në reformat teritoriale, nëse ju kujtohet në vitin 2015 për të lënë bashkinë e Konisporit. Por sigurisht që ka nevojë që kjo memorie dhe kujtesë historike të jetë dhe në Tiranë, edhe në qytetet kryesore, sepse Çamëria në fund fare është një pjesë e qëndësishme e identitetit kombëtar shqiptar dhe rujtja e saj e kulturës, historisë, kërkimi i të drejtave, pa dyshim që është një drejt absolute që bëron nga të drejtë e njeriu. Dhe me qëse e preket pak reformën teritoriale, ditët e fundit kemi pasur propozime nga anë e Partisë Demokratike për të shkuar në 97 bashki nga 61 që janë të tila. Qëfar interesi ka në këtë mes mes partive politike për të rishikuar edhe njërë kjo strukturë? Një në gjërë që doja të adresoj edhe që ju e cekët me drejtë është po flasim për këto zgjedhje lokale, po praktikisht ajo që shqetëson, besoj, ambientin publik, po dhe qytetarët, përveç hallit ton në këtë rast, është fakti që ne po hyjmë këto zgjedhje pothuajse në të njëjtën situatë që kemi qenë në vitin 2021. Pra, është ngrejt një komision i reformës teritoriale, i cili, me sa duket, jo vetëm që s'do ketë konsensus, po tashmë ka mbaruar dhe koha për implementimin e sigurt të binin dakord. Më vjen keq që detektoj prapë që një pjesë e Partisë Demokratike thot 97, një pjesë thot 94, kurse PS-ja thot që nuk i ndryshon hiç, nuk i ndryshon fare. Pra, në këtë kuptim kakofonia nuk i bën mirë, është bërë shumë vonë dhe është praktikisht e pa implementueshme. Sigurisht ishte rasti për që ky komision i reformës territoriale mos ta shihte këtë revizionim, le të themi, të hartës elektorale, hartës të ndarjes territoriale për efekte elektorale, pra ku i kam unë forcat dhe bastionet, por në bazë vitit 2015, që u bë një ndryshim shumë i madh dhe rrënjësor, ishte rasti për të bërë një skrinin, një analizë shumë të mirë të funksionalitetit të këtyre bashkive. Për shumë, po mundohem ta nxis, le të themi, debatet që kam parasysh me këtë. U krijuan bashkitë e reja, më të mëdha, më funksionale, që në radhë parë të kishin mjaftueshmëri për dhe aftësi për të bërë një aktivitet le të themi ekonomik. Pra të ishin mjaftueshëm një njësi administrative që të kishin mundësi që të bënin politika ekonomike brenda tyre. Që qytetarëve t'u afrohej shërbimi më afër tyre, apo që të ulej numri i administratës, sepse ishin 400 ca, nëse kujtohet 400 ca komuna. Sot po shohim që numri i punësuarve, jo vetëm që nuk është ulur, por është rritur. A ka probleme të disfunksionalitetit për shembull? Tirana u bë akoma më madhe se ç'ishte, është një metropol, janë mbi 1 milion ca shqiptarë që jetojnë, po për shembull unë do doja që ta adresoj probleme që a mos ishte e udhës të ktheni prapë në një bashki, siç kanë qenë përpara, sepse një mirë bashki e Tiranës ka banor sa një bashki e madhe. Pra, po të marrësh njësi numër 5 apo një njësi tjetër, janë me 70, 80, 100 ca mijë banor që janë më të mëdha sa Fieri edhe sa qytetet e tjera. Po marr Fierin që është prapë një qytet i madh. Atëherë, a do të ishte më e udhës që ne të ktheheshim dhe herë tjetër modelit të mini bashkive? Apo kemi parë që nëse një qytetar në Lundër, në Farg, do të rregulloja vëllinë e shtëpisë vet, duhet shkoj pastaj t'i adresohet prapë për një leje nga më thjeshtat bashkisë madhe. Pra, nga kjo anë duhet parë si mas kënd vështrimit tim funksionalitetet dhe pastaj të shifrim salamandrat elektorale, salamandra i them që hiq këtë vetes për të fituar ndaj gjë. Pra, është për të ardhur keq që ne me sa duket po shkojmë, un kam unë uroj shumë që të gjen në ida kursi, po nuk duket të kështu, se me qenë do e këshin gjithë që ne po hymë në të njëtën me tjetën hartë elektorale, pa e dita është më e mira po më e keqë. Po ka shqetsu se është fakti i komisionit tjetër të reformës zgjedhore, ku unë jam antarë, u hargju një 3 mujsh, 4 mujsh, nuk u bë asnjë gjë, tani kemi bërë një mbledhje
të parë dhe ndërkohë unë shoh një qetësi nga të dy palët, a thua se raporti ose bëjë udirit apo zgjedhjet 2021 ishin më të mira. Aty adresohen probleme shumë të rënda, siç është shibere e votës, ndërhyrja e shtetit me gjithë kapacitetet e veta, apo mungesa adresimit të problemeve të cilët janë shumë të dha, siç është votimi dhe numërimi elektronik. Ne nuk besoj që duhet lejmë nam çdo palë zgjedhje që shohim që rrin nga 3-4 ditë, i fusin në forcat politike dhe numëruesit, pastaj i çojnë edhe në burg, apo problemi i emigrantëve dhe shumë probleme tjera. Pra, standardet zgjedhore janë shumë të rëndësishme dhe po e përmbyll, sepse ne po hyjmë me të njëjtat standarde të cunguara, por ndërkohë standardi zgjedhor përcakton legjitimitetin pastaj edhe të fituesit nesër, që mos thonë që shiko i morë i votë etj. Që gjë që ndodhin rëndon. Zoti Idrizi, kam edhe një pyetje të fundit, edhe pse nuk na premton koha në disa sekonda. Jemi përpara 12 nëntorit protestës cilës tashmë e ka konfirmuar zoti Berisha. Por ndërkohë kemi parë PDIU-n pakës më të tërhequr se përket një aksioni politik opozitar, po themi kundër gjitha atyre çfarë mund të ketë shkaktuar majoranca. Do t'jeni ju pjesë e kësaj proteste? Do i bashkoheni zoti Berisha? Pa dëshim që ju keni që në orën 7 këtu edhe, për ju ka kaluar e gjithë piktura më përpara. Ne jemi që këto orëve më të vona, me këtë shëptem faktin e kisha për një batut për kohën. Unë besoj që e kam parë ndonë edhe në opinionin publik. Pa dëshim që opozita ka pas problemet e veta, është shumë rëndësishme që ti jetë një opozite forcë, dhe mos për një majorancë të super ngarkuar. Absolutisht e gjithë media dhe opinioni publik duhet i drejtojnë projektorët tek majoranca, sepse në fund fare opozita o bën Kasandrën ose më bëj lamsin e keq, por nuk bën dëm, bën majoranca. Për kauzat cilës shqetësojnë qytetarët dhe janë shumë, ne jemi në krizë ekonomike, një krizë strukturore të ekonomisë shqiptare, ne eksportojmë shqiptar dhe importojmë ushqime, pra ka shumë gjëra për të rregulluar në këtë pikë dhe për sa i përket problemeve të tilla, padyshim që ne jemi bashkuar sa herë që protestat kanë qenë qytetare, por nuk kemi parë që ti nuk është se i parë tudhës që është momenti për të bashkuar, le të themi, këtyre protestave që kanë qenë protesta politike, apo mbi të gjitha nuk është rasti i podius, mos më merrni për mungesë modestie që nëse na njëri bie burisë dhe ne do të shkojmë mrapa. Çdo njeri që mendon që do të protestoj, shkoj të protestoj, ka shumë arsye për të protestuar për pagat, për çmimet, për ekonominë dhe për cilësinë e jetës, për arsimet dhe për shumë gjëra të tjera. Sa herë që thirrën protesta të tilla, ka plot edhe nga pedagogët, nga qytetarët, nga etj. PDIU edhe anëtarët e saj kanë qenë prezent. Por nuk besoj që është rasti që dikush merr një tabelë politike për të dalë në protestë dhe të marrë dhe PDIU-ja atë tabelën e vet dhe të shkojë nga mbrapa. Protestat qytetare janë padyshim gjithmonë të mbështetura nga PDIU-ja. Faleminderit shumë që ishit në studio. Faleminderit. Faleminderit. Mirë, këtu kemi përfunduar gjithçka përgatitur në fakt për këto 3 orë të emisionit Mirëmëngjes Shqipëri. Ju falenderojmë për vëmendjen dhe ju urojmë fundjavë të mbarë. Jemi të hëna. Fundjavë të mbarë, jemi të hëna.